Vota e kryetares së delegacionit malezez Maja Vukičević, e cila është përfaqësuese e Partisë Proruse dhe Proserbe kundër anëtarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, mund të mbrohet me tezën se veprimi çdo deputeti është i pavarur, por nuk mund të mbrohet nga fakti se një votim i tillë do të dëmtohet para ndërkombëtarëve reputacionin dhe politikën e jashtme të Malit të Zi, ta deputeti i Partisë Socialdemokrate në opozit Miloš Gjuričković. Zoti Gjuričković tha se një qëndrim i tillë shkakton shqetësim sepse vjen nga deputetja Vukičević, e cila përfaqëson partinë e shumicës parlamentare dhe si pas paralajmërimeve, së shpejti do t'jetë pjesë e qeverisë. Deputeti i opozitës vuri në dukje se votimi kundër i deputetës Vukičević, si dhe veprimet e kryetarit të parlamentit, Andria Mandić, dërgojnë mesazhin se Mali i Zi nuk është partneri besueshëm dhe se politika e jashtme e Malit të Zi nuk është më në përputhje me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Edhe Partia Demokratike e Socialistëve ish presidentit Milo Gjukanović ka reaguar ndaj votimit kundër të deputetës malazeze në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës. Përfaqësuesi i kësaj partie, Miloš Nikolić, tha në platformën X se Ministria Jashtme duhet të sqarojë qëndrimin e saj. Ai mbështetë qeveria këto pikpamje dhe a ka Mali i Zi një politikë të jashtme të bashkuar, thuhet në postimin e tij. Kjo sipas zotit Nikolić, dëshmon se partitë proserbe dhe proruse janë ideologe të qeverisë së re dhe se ky gest do të dëmtojë marrëdhëniet në rajon.